Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar Nebi Muça, vjen nga emergjenca civile nga qendra vullnetare. Përshëndetje edhe mirëmëngjes zoti Muça, faleminderit që je këtu mëngjes me mua në 7:05. Mëngjes. Keni qenë gjatë gjithë këtyre ditëve në terren? Ju e mbuloni, po në fakt keni edhe gishtin e plagosur nga ndërhyrjet. Sa e vështirë ka qenë? Unë para se ta filloj të flas, dua të jap ushëllimet e mia për gjithë familjet dhe që kanë humbur edhe familjarët që kanë humbur njerëzit e tyre në këto pasoja. Është një diçka shumë e rëndë, shumë e vështirë, por këto janë edhe nuk varen nga dora e njeriu dhe duhet vetëm kurajë dhe forcë për të përballuar dhe atë. Ju lutem edhe familjarëve që kanë humbur njerëz të tyre që të kenë kurajë dhe forcë edhe për ta përballuar. Për ta përballuar këtë situatë. Kështu që edhe ata që kanë humbur shtëpia, që janë rënuar prapë, duhet t'i japin kurajë dhe forcë vetes tyre se gjithçka duke qenë bashkë mund të kalohet edhe rrimë kemet, rregullohet jeta është ajo që është e pazmendshme. E kuptoj. Zoti Muça, kur ka qenë ndërhyrja e parë që ju keni bërë dhe ku ka qenë? Ndërhyrja e parë ka qenë që në orët e para të mëngjesit, qendra vullnetare me gjendje civile duke marrë informacionin në via zyrtare. Jemi nisur kryesisht këtu në Tiranë dhe duke parë informacionin që ishte gjendja më e rëndë në Thuman dhe në Durrës, jemi shpërndarë me autopolanca, me mjekë që kemi, për dhenjën e ndihmës parë në Thuman edhe në Durrës. Kështu që pastaj ka qenë e vështirë ndërhyrja në Thuman edhe në Durrës, sepse fillimisht kur ju keni shkuar nga që ka ndodhur në orët e natës, ka qenë edhe rrësirë dhe vështirësisht është sigurisht që është shumë e vështirë edhe është shumë e vështirë edhe për të operuar në ato minutat e para. Unë nuk e di se në çfarë gjendje ndodhet edhe objektet, nuk e di se ku mundet të edhe të ndryshë, por reagimi ka qenë shumë i shpejtë, si nga shteti, ashtu edhe nga ana jonë, kemi bërë atë më të mirën për të qenë afër dhe për të ndihmuar në ndihmën tonë për këtë fushën ne jemi të specializuar. Ju po më thoshit pak më parë që keni jetuar rreth 25 vite edhe keni qenë pjesë e emergjencave civile edhe në Itali edhe keni ndërhyrë edhe dhe keni shumë pjesë edhe tërmentit të Akullës që të gjithë e kujtojmë. Si u duk tërmeti 26 nëntorit në Shqipëri edhe? Sigurisht në Akulla ose në Emilia Romagna kam qenë pjesë e dy tërmeteve, kam qenë bullnetar në Itali, ku sistemi dhe menaxhimi i emergjencave nga forcat të shumta bëhet vullnetarisht, si për kërkimin në rënoja, si ndërhyrja me mjekësore. Këtë gjë kemi sjellë dhe këtu, të cilën e shikoj, diferenca është shumë e madhe. Flasim për Italinë, ka një organizim shumë të korrekt, shumë të detajuar, të modernizuar për të kërkuar për këto ndërhyrje kaq katastrofa kaq të mëdha. Shqipëria sigurisht është në ato fazat e para, por është edhe pak neglizhimi i drejtuesve që nuk e kanë atë, si thuash, gatishmërinë në investimin, dua të them, për emergjencat civile, për të përgatitur për katastrofat. Tani ka filluar, vitet e fundit ka filluar të ndryshojë, duke marrë edhe shkas nga ligji i ri që është bërë Agjencia Kombëtare Emergjencave Civile, ky ligj është goxha i mirë, por fatkesisht dhe si ligje shikojmë që është në këto kohët e fundit dhe organizimi akoma nuk ka të nuk është njohur mirë, maturuar edhe të bëhet ndryrja, sepse ka qenë edhe tërmetet istani shtatorit, këtë tërmetit tani, se tash ka qenë një angazhimi me njështë, por shpresoj që me këtë ligje është
edhe institucionet, ngritja e grupe punëtare të specializuara në këto fusha, duke marrë si shembull partnerët tanë që janë në shtetet europiane. Edhe Kosova. Edhe Kosova, edhe gjithë. Kështu që jemi në atë rrugën e zhvillimit, e ngritjes si po, sepse zoti Muça edhe nga eksperjenca juaj në Itali dhe nga përballimi i situatave atje, po edhe nga deklaratat të cilët ne në media kemi transmetuar gjatë këtyre ditëve që kemi pasur përfaqësues emergjencave civile, të cilët janë përpjekur me mishë me shpirt të shpëtojnë, por ka thënë me thonjë kemi hequr mbetje të cilat janë aty për të nxjerrë trupat dhe gëzoheshim shumë kur ato ishin gjallë. Është një moment që duhet të reflektojmë dhe nuk duhet presim tragedin që të marim masa për të qenë mobilizuar dhe të trajnuar edhe me mjetet e duhura për të bërë ndërhyrje të tilla. Është nëse normale që në këto rëndaj duhet të pregatitur. Është si thua një ushtri që pret një luftë imagjinare. Nuk e dim se kur do ndodhi. Prandaj duhet të ngrihen këto grupe për të qenë gatshëm, për të qenë të specializuar për të ndryrë në atë moment dhe në kohën e dur për të shpëtuar një jetë njeriu. Një jetë njeriu shumë e shtrenjtë. Zoti Muçaj, tani që flasim, ekipet tuaja vazhdojnë, janë në teren apo jo? Ekipet tona janë në teren. Që në orët e para... Sa kapacitet e keni? Ne jemi rreth 480 vullnetarë, të cilët jemi të pjesa me madhe janë të trajnuar për në rrërjen për dhe në nëndimës parë. Kemi autoambulanca, kemi pasur qadra, por ato i shpërndam me njerë në tërmetin e 21 shtatori. Jemi organizuar, kemi mbledhur ndihma, batanie, indumente ndryshme. Kemi bashkëpunim me partnerët tanë nga Italia, të cilët që në orët e para të ndodhi tragedia i u treguan të gatshëm që të na ndihmonin në fusha të ndryshme dhe ajo që pam të më të nevojshme dhe nga institucionet që ishe dush për kërkimin në Rënoja, ku ata janë të pregatitur dhe kanë edhe pajisjet e duhura, si kamra termike që janë për kërkimin në Rënoja, dhe erdhen me njerë të cilët operuan dje në Durrës edhe mbrenë gjithë orëve të natës në Thumanë. Duke shpresuar se mund të gjenim do një jetë për të shpëtuar. E kuptoj. Është e pamundur që në një... Kjo është detyra dhe puna që ju keni zgjedhur, por është e pamundur që në një situatë të tillë mos përfshihesh edhe mos prekesh edhe emocionalisht. Çfarë do t'ju ngeli gjatë në mendje nga kjo tragjedi? Në këtë tragjedi do më ngelet në mendje që nuk patë mundësi për të bërë më shumë akoma, për të shpëtuar akoma ndo një jetë që mund të kishim mundësin, ose mund të kishim sa më pak viktima. Ajo që do më ngelet në mendje është pjesa që e sensibilizimit të gjithë populatës, të cilët në çdo kohë janë të gatshëm duke marrë telefon, duke ndihmuar me çdo gjë, vetëm si për ta çuar atje ku, për të ndihmuar këto familje, këto njerëz që janë në këto kushte kaq të vështira. Kjo më do më ngelet mendje që pjesa humane e këtij vendi që është i gatshëm për të ndihmuar në situatat të vështira. Në kuptoj. Sa e vështirë është edhe emocionalisht për të përballuar kur je në teren për punuar dhe dëgjon njerëz të cilët janë në Rënoja dhe kërkojnë kërkojnë ndihmë? Është shumë emocionale, duke parë që ti shpreson aty ke një jetë, duke shpresuar se këtë jetë ke mundësi ta jesh ti ai që po arrin ta shpëtosh. Kjo të bënd të tjesh i karikuar në emocionalisht edhe me kujdesin që atë jetë të shpëtosh ose të... Të bësh maksimumi për të nxjerrë nga ty. Bësh maksimumi për të shpëtuar një jetë njeriu.
Ka pasur shumë momente të tilla? Mua gjatë gjithë këtyre viteve në edhe në Itali edhe këtu ka pasur jo shumë raste, por ka raste ku njeriu preket emocionalisht edhe nga fjalët e këtyre njerëzve që janë në nevojë, edhe nga ajo si thua dëmsuria që ndjen prekja shpirtërore për të bërë një diçka humane për këta banorë. E kuptoj zotin Muçan. Ndërkohë zonja dhe zotëri në ekran janë të publikuar emrat e të gjitha atyre viktimave të cilët nuk arritën dot që ta përballoni këtë tragjedi dhe që ditën e sotme nuk janë më mes nesh. Ju kërkoj ndjes që nuk i lexoj dot emrat, por ato janë në ekran aty për të shfaqur edhe ju keni mundësi që ti lexoni. Është e tmerrshme ku shikon moshën e re të pjesës më të madhe. Çdo jetë, çdo lloj moshe ka vlerë të jashtëzakonshme, por ku shikon që ka shumë jetër të reja të cilët janë shkëputur shumë e dhimbshme, ndaj ju lutem më kuptoni që nuk mund të lexoj dot emrat e tyre. Zotë Muça, faleminderit që ishe të mëngjes me mua në 7:05. Ju uroj suksese në punën tuaj dhe faleminderit për të gjithë ndihmën që qendra vullnetare emergjencave civile ka ofruar në këtë tragjedi që ka përfshirë Shqipërinë. Faleminderit, ne jemi në shërbim 24 orë për të gjerin momentet ku kjo situatë normalizohet. Ju mund të falenderoj gjithë vullnetarët që janë angazhuar këto ditë pa pushim, për të dhënë ndihmën në dorë për gjithë banorët e dëmtuar. Edhe një herë ushqimet e mia të gjithë familjarëve që kanë humbur. Faleminderit. Faleminderit, uroj edhe një ditë sa më të mbarë dhe punë të mbarë edhe në vijim. Ndërkohë që njoftohem se është nisur me helikopter drejt Italisë Marlin Shkodra, një nga dy plagosurit e tërmetit. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar pak më parë se me shpresën që ai do të kthehet shëndosh e mirë. Marlin Shkodra, një prej të lënduarve nga tërmeti në Durrës, prej pak orësh ka mbërritur me helikopter në një klinik të specializuar në Bari për një trajtim mjekësor më specifik me mbështetjen e Italisë mike, e cila na u gjend pranë si shumë vende të tjera në këto ditë të vështira. Me shpresën që 30 vjeçari do të kthehet shëndosh e mirë pranë familjes, jemi më shumë se kur pranë çdo të lënduari dhe familjeve të tyre për të kaluar së bashku këtë moment të vështirë. Ky është reagimi që ka pasur vetëm pak minuta më parë kryeministri Edi Rama, ndërkohë që njoftohem nga Ministria e Mbrojtjes, operacioni kërkim shpëtimit ku janë të angazhuar ekipet shqiptare dhe ato ndërkombëtare, vijon në Durrës dhe për momentin është ndërprerë në Thuman. Faleminderit edhe një herë zoti Muça.